Në vitet e fundit në Shqipëri është rritur një shumë numre automjetëve në përdërim, qka ka jo vetëm një rritje të zotruesve të tyre, por edhe një rritje të përqindjes së motorizimit të shëgjërisht Shqiptare. Në vitin 2014 në Shqipëri kishtë 378.053 autovetura. Tani, pasi ka ngaluar 8 vite, numre automjetëve ka shkuar në 593.280, duke një rritje me 215.227, apo me rritë 20%. Tendenca rritjes së numri të automjetëve është dukshëm në rritje më galupante se sa e motomjetëve, mjetëve bujësora apo mjetëve të punës si autobuze e kamion. Në të vite, numri i motomjetëve është rritur me 9.000 më shumë, numri autobuzve me 1.800 më shumë, i kamionve me 3.000 më shumë dhe i makinave bujësore me 1.400 më shumë se sa në vitin 2014. Rritmi i rritje së numri të autovetuarve ka ndykuar ndjeshëm dhe në ndryshimin e shkallës së motorizimit të zhjëris shqiptare. Nëse në vitin 2014 shkalla motorizimit ishte 169.7 mjetë për 1.000 banor, tashmë kështë shifër ka rritur në 262.7 mjetë për 1.000 banor.